Tirana ka rigjetur ritmin e fitoreve në javët e fundit dhe hapin e dur pas suksesin e Skënderbeut që riktheu mes kandidateve për titull. Të dielën bardhë dhe blut në takimin për ballë luftëtarit, do të duhet të tregojnë se janë në gjendje të ruajnë vazhdimsinë. Një ndër elementet kryesor të kësaj skuadre, portieri Ilon Lika, u shpreh se ndeshja e radhës duhet vlerësuar maksimalisht, duke pranuar se ekipi ende nuk është në 100% shën e vet. Synimi jon është të marrim ndeshjet radh edhe të fitojmë çdo ndeshje që kemi përpara. Kemi përballë një ekip si luftëtari që ka treguar që di të luajë futboll, ka disa elementë shumë të mirë në përbërje. Është ekip që prish punë dhe ka tregu i ka prish punë edhe ekipeve me emër, kështu që duhet ta marrim seriozisht këtë kundërshtar, duhet të fitojmë 3 pikëshin e radhës për të arritur objektivat që ka klubi. Unë e them prapë që ne akoma simi kolaudu 100%, kjo Tiranë ka akoma për dënë, nuk është 100% që ne vetë. Pavarësisht se Gardiani 36 vjeçar kërkoi të ulte dozët e entuziazmit pas fitores kundër Korçarëve, gjithsesi pohoi se një sukses i tillë nuk është njësoj si gjithë të tjerët. Tregojmë të sinqert kur rref ekipin kampion ka diçka ndryshe, morali është më i lartë, ajo fitori jep entuziazëm ekipit tonë sepse nuk mund një kundërshtar normal për një kundërshtar që është kampion dhe ajo do të thotë diçka. Tirana aktualisht mban vendin e 4 në renditje me 5 pikë më pak se kryesuesit e Skënderbeut.